Fondi Monetar Ndërkombëtar është prerur qartazi në mbështetje të kredisë prej 250 milion eurosh që qeveria shqiptare arriti të sigurojë këtë javë nga disa banka ndërkombëtare. Përfaqësuesja e FMN-s në Shqipëri, Anne Margaret Westin, tha për televizionin Klan se kjo huapër bën një sukses për ekonominë shqiptare. Mendimi ynë është se në situatën e tanishme globale, sidomos në vendet me zhvillim, ka një klim shumë të shtrënguar për sa i takon financimit. Pra është e rëndësishme dhe ne e mirëpresim faktin që qeveria arriti të sigurojë këtë kredi. Ne përgëzojmë faktin që nëpërmjet kësaj kredie po hidhet më shumë valutë në ekonomi. Një problem i krizës aktuale është pikërisht mungesa e valutës, pra më pak flukse të kapitalit. Rënit të ardhurave nga emigrantët dhe investitorët në përgjithësi janë më nervoz. Pra, është shumë pozitive që ekonomia shqiptare ja arriti të sigurojë këtë kredi duke hedhur më shumë valutë në vend. Huaja do të ndikojë edhe në forcimin e monedhës vendase. Përfaqësuesja e Fondit Monetar, duke folur rreth kushteve me të cilat është marrë kredia, theksoi se më rëndësishme në këtë pikë është që qeveria ja ka dalë për të bindur bankat ndërkombëtare për të financuar nevojat e buxhetit, por nga ana tjetër, edhe kushtet e kontratës janë të favorshme për rifinancimin e tij. I think that interest rate very much reflects the current market decisions. Normat e interesit reflektojnë kushtet e tregut në këtë moment të vështirë. Një vit më parë qeveria arriti të marrë kredi me një tjetër normë interesi. Shpresa është që kushtet e tregut do të ndryshojnë, do të jetë më likuid dhe normat e interesit mund të ulen duke e rifinancuar borxhin. Ky është pozitiv që sipas kontratës borxhi mund të paguhet para maturimit dhe pa penalitetet nëse kushtet e tregut do të përmirësohen. Gjithsesi, në një klim të tillë është vërtet një sukses për qeverinë sigurimi i një borxhi. Right now is to getting a loan at all right now in the current tight market. So this is quite an achievement.